shkruan Denis Dyrnjaja. Kryeministri italiane Giorgia Meloni mëson nga kryeministri Rama se disa të rinj italian kishin ikur nga një restorant shqiptar në Berat pa paguar. Gjatë rrëfimit të pranishmit qeshën, ndërsa Meloni urdhëron sërt ambasadorin italian në Shqipëri të paguajë ai këtë faturë për të korrigjuar këtë veprim të turpshëm e për treguar dinjitet për shtetin e saj. Imagjinoni sa fatura duhet paguajnë ambasadorët shqiptar në përbot, e sidomos në Itali për bashkëndetarët tanë që nuk kanë lënë gjë pa bërë. Më sa duket Rama nuk e mendoi gjatë kur e tregoi këtë histori, që më shumë është autogol se gol. Ndërkohë ngjarja që Rama e rrëfeu si me humor është kthyer në debat politik në Itali, sepse është çështje e dinjiteti, jo thjesht një fature, meqë ne e kemi harruar çfarë është dinjiteti, na duket humor gjithçka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.